Të gjithë këta djem janë në pritje të bërberes së tyre. Mirëmëngjesi, erdhi dielli salonit, mirëmëngjes. 22 vjeçarja nga Peshkopia është berberja e parë femër shqiptare. Unë jam Liliana Kurti, prej 2 vitesh që jam një vajzë berbere. Si e pritën familjarët e tu, ku the që unë do punoj në një berberhane? U çuditën. A e pa ta e pranuan. Çfarë reagimi bëjnë djemt kur shohin një vajzë në salon? Ua, kjo do më qesë mua, vërtet një gocë këtu. Si është të punosh në një ambient vetëm e meshkuj? Është e çuditshme, por që ambientohesh edhe të bëhet si diçka e përditshme, si një rutinë. Ndjehesh e përkëdhelur apo ndjehesh të gjithë kohës e ngacmuar? Jo, me të drejtë ndjehem e përkëdhelur, se duke qenë që jam vetëm një gocë këtu, më mbajnë çik më ndryshe, më trajtojnë çik më mirë, janë shumë më të sjellshëm. Po ngacmime ke? Duke qenë që jemi në një ambient me një klientelë të përzgjedhur, nuk ka të tipit ngacmime. Wow. Bakshishe? Të lëm? Po. Qunat janë shumë falenderuës si që tash ndaj shërbimeve që marrin, edhe pse jo, japin një lloj shpërbimi të vogël ndaj punës që t'ju bën. Merr më shumë bakshishe apo pag? Besoj që janë aty atë. Vetë sa kushton? 1800. Okej, okay, mbajti ti atë. Faleminderit. Pse zgjodhe Lilin te pjesë stafit tënd? Sepse do ishte diçka ndryshe në radhë të parë, edhe djemt do kishin pak më seriozitet. Çfarë këshillash i ke dhënë ti Lilit kur ka ardhur në sallonin tënd? E këshillova lidhje me mentalitetin. Djem në Shqipëri akoma nuk e kanë nivelin kulturor për të pritur një vajzë në sallon siç duhet. Që të mos bie shpreh nga çmimeve seksuale, Liliana thotë se në sallon duhet të mbash qendrim serioz dhe të mos flasësh shumë me djemt. Në fillimet e saj Liliana u parëgjykua si vajza që nuk dinte të silonte flokët, ndërsa sot, që në orët e para të mëngjesit, djemtë mbaj radhën për të qethur tek berbere Liliana.